الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë madhnisë Allahut që na ka bërë rrëzk shahadetin në gjuhën tonë dhe në zemrën tonë, edhe dëshmojmë se nuk ka zot tjetër pos madhnisë Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar xhamat, në këto momente të xhumas ku pranohen lutjet tona, e lusim Zotin e madh për falje, sa i është falësi më i madh, Allahu na fal gjunahet ja Rabbel Alamin. E pastaj më i mëshirshmi është Rabbul Alamin, Allahu na mëshiroft me rahmetin e tij dhe na udhëzoft në rrugën e tij ja Rabbel Alamin. Dhe na adhuroft Xhennetul Firdausin dhe na ruajt nga zjarmi i xhehenemit. Amin. Transmeton Ebi Musa radiallahu anhu sahabi prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: Ja Rasulullah, ejjul muslimuna afdal, cilët janë muslimant më të mirë? Dhe kjo pyetje është shumë interesant, cilët musliman janë më të mirë? Pse a duhet më kanë muslimani i keq? El muslim, musliman ose muslim do të thotë i nënshtruar Zotit. Edhe muslimani më i mirë është ai i cili në çdo moment i nënshtrohet Zotit, se ne jemi të krijuar për Zot, jetojmë për Zot dhe duhet me vdek vetëm se për Zot. Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kam krijuar xhinët dhe njerëzit për asgjë tjetër, vetëm se më u nënshtru atij i lart, ai është Rabbul Alamin. E musliman do të thotë më u nënshtru Allahu. Shifë sa detaj i bukur i këti sahabiut i cili e pyti pejgamberin a.s. tha cili është muslimani më i mirë. Tha Rasulullah s.a.w. El muslimo men salim el muslimune min liseni o jedi. Muslimani i mirë është aji i cili është i mbrojtër nga qka? Prej gjuhës së besimtarit, prej muslimanit, dhe është i mbrojtër prej dorës së zullumit të muslimanit. Dhe ky detaj vjen prej gjuhës që nuk shan muslimani muslimanin, nuk ofendon muslimani muslimanin, nuk e mallkon muslimani muslimanin, nuk i ban fitnë dhe nuk e shpionon muslimani muslimanin, nuk i ban fitnë muslimanit dhe nuk i ban sherrë të shumta me gjuhën e tij. Pse? Se ti je i krijuar për me madhnu Zotin, jo mi bën sherr njerëzve, muslimanëve po dhe jo muslimanëve me gjuhën tënde. Dhe e dyta, dhe muslimani mirë është ai cili është i mbrojtur prej gjuhës dhe dorës së muslimanit. Cila dorë? Dora e cila nuk prek në mallin e vllaut të tij, në mallin e hakut të huaj, në nderin e dikujt tjetër dhe me dorën e tij nuk prek në nderin dhe në gjakin e të tjetrit. Dhe kjo është muslimani i mirë. Prandaj muslimani është ai cili i kryen obligimet karshi Zotit. Shumë musliman i mirë filani, falet në haxhë, këtë punë t'i banë. Po amë të njëtë në kohë i banë zullum muslimanve jashtë gjamiës. Amë jashtë gjamiës i ofendon, i shpionon, i banë zullum me gjunë shka i përmendëm. Po i banë zullum edhe me dorën e ti, a o musliman i mirë, nuk është musliman i mirë. Pra ndaj, këj hadith në të regonë detalet, si që thot i bimbazi rahmetullahi alej, thot islami qatë shumë është i detalizum përveç që të kam su mu sjell me Rabbul Aleminit, mi kry obligimet karshi Zotit, islamit mëson mi kry obligimet dhe karshi krijesave. Muslimani nuk mund mu kanë i mirë me Allahun, i keq me insanin. Ai që ka i mirë me Allahun është i mirë dhe me njerëzit, edhe nuk banë zullum në asë një moment. Islami është fe e cila i kryn besimtari obligimet fetare karshi Allahut e parsaj karshi njerëzve. Kanë thonë ulemaja në lidhje me dobinë e këti hadithit, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, islamit mëson mirujt gjymtyrt, që të ka dhonë gjuhën tane, të ka dhonë synin tanë, të ka dhonë fuqin tënde, për mi bajt atë Allahit me trupin tanë, jo mi bo zullum njerëzve. Prandaj, inë në sema, wal besar, wal fuad, kullu ula i ke kanu anhu mesu ula. Gjdo gjymtyr e trupit, syni, e veshi,
e gjuha, e zemra, dhe këtë gjymtyr tjetër, tjerat kanë me dëshmum ditën e kiametit se çka kanë vepru në këtë dunjo. Prandaj në këtë hadith, për na tregon kuptimi, dobija hadithit është, mbrojtja e gjymtyrëve është mbrojtja e fejes. Mundesh me hinë xhehenem për shkak gjuhës që se ke kontrollu. Mundesh me hinë xhehenem për shkak dorës që se ke kontrollu. Hoxh, pse përmen këtë hadith, na këtë musliman jena? Po amë muslimanin pik ditës në shkup vjedh. 4 deri në 6 vjedhë janë në ditë në komunën e Çajirit në lagjën e muslimanëve. E trishton nanën, e trishton gruën, e trishton fëmijët, e ai a ka iman për një zot Zotit që hyn me vjedh dhe i ban zullum të tjerëve. A doni më kallzu? Ka thon pejgamberi alayhis salam, ai i cili vjedh në momentin e vjedhjes nuk ka mundsi mu kanë imanli, me bën që vdes në çat moment, ka dalë imani prej trupit të tij. Hadith ka në momentin e vjedhjes, ti që vjedh, ti që ban zina, ti që prek në nderin e huj, në momentin që e ban këtë krim të madh të shumtum, ti, çka, del imani prej trupit. Ska mundësi unë e besoj Allahin edhe hajdut, musliman hajdut, nuk ka në dynjat. Del imani, musliman prek në nderin e dikujt, musliman der gjakun e dikujt, gjaki, nderi dhe pasuria, jënë të shenjt, ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj el muslimu men salim el muslimuna min lisani, besimtar është ai i cili është i mbrojtur prej gjuhës dhe dorës së besimtarit. Prandaj besimtarët nderuam musliman të ndershëm, shfrytëzojmë këto momente që të përfitojmë nga ky hadith që ta ruajmë gjuhën dhe dorën tonë, se muslimani i mirë është ai i cili e ruan gjuhën dhe dorën e tij, nuk bën zullum në asnjë formë, por ndihmon me gjuhën e tij dhe kontribon hoç. Po ka vjedh, po ka si. Dikush e trishton me dorë, dikan ja ka vjedh mallin. A më ndonjëherë trishtimi i kërcënimit me gjuhë është më i trishtueshëm se më të prek në mallin e dikujt. Më të ngjit i ftira. Se me gjuhë mund mi vra 100 vet, 1000 vet me fitnë, me i ftira. A më me dorë vra 1-2 dhe të marrin thën qafën shkon xhehenem, edhe shtin burg. Ndërsa me gjuhë mundesh me bë fitnë më të madhe, el fitnatu ashaddu min al qatl, fitnë më e madhe se katërlloki. Prandaj Islami na nxit mi rujt gjymtyrët tona, me rujt nderin ton, me rujt gjakun ton dhe me rujt pasurinë e muslimanëve. Prandaj nuksanul Islam, njeriu e ka nuksan Islamin e tij ose muslimanllëkin e tij mbas së doze që na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Bile në këtë kuptim të hadithit ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se kuptimi i hadithit është hifdhul hukukul insan, për mi mbrojt të drejtat e njerëzve. Islami na tregon për mbrojt prej muslimanit apo dorës dhe gojës. Ama muslimani edhe jo muslimani nuk duhet me prek në nderin e dikujt e me prek në mallin e dikujt, se Islami është fe e drejtësisë dhe në asnjë moment nuk të le ty më kanë jashtë avijave dhe ligjeve të zullumit që shka përmen Kurani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe përfundoj, transmeton Ibni Omeri radiallahu anhu, thot ishmi me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam dhe erë njëri prej ensarve dhe i tha pejgamberit ejul mu'minin afdal, i tha o pejgamberi Allah, cili është mu'mini? Parëzë tha muslimi, muslimani. Ta shto cili është besimtari më i mirë? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ahsanu khuluqa, ai që ka ahlakun më të mirin. E kush është për njerëzve që ka pas ahlakin më të mirë? Resulullahi, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ho, çka ka lidhje muslimani i mirë dhe mu'mini i mirë? Dora që ban zullum nuk ka ahlak. Gjuha që ofendon, shan, shpionon, ban punë fëlliqta me gjuhën e tij, nuk ka ahlak të mirë. Prenda Islami buron prej bindjes madhe të kimadhi Allah, duke investur në ahlakun, moralin e njeriut, e pastaj ahlaku i fort, imani i fort, e ruan dorën nga zullumi dhe gjuhën nga zullumi. Edhe kështu na ban kombinimin hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se muslimani i mirë dhe mu'mini besimtari i mirë është ai i cili investon ahlak të mirë në zemrën e tij, e ruan dorën nga zullumi edhe gjuhën nga zullumi. Elusim të madhin Zot në këtë ditë xhumaje, që Allahu ta pastron zemrën tonë dhe të investojmë në moralin tonë, ahlakun tonë, që zemra jonë të nënshtrohet të madhit Zot subhanahu wa taala. E pastaj kur ti nënshtrohet Zotit, zemra e pastër, i nënshtrohemi me gjithë gjymtyrët e tona dhe me trupin tonë e madhrojmë Allahun. Me gjuhën tonë falim fjalë të mira, me dorën tonë i ndihmojmë muslimanëve, nuk i bëjmë zullum, sa ajo dorë që vjedh, ajo dorë që vjedh,
ajo dorë nuk është e dashur të Allahu, po të ndëshkohet në dynjë dhe në ahiret, do të jetë i trishtuar më që vje dhe i trishton muslimant në pikë ditës dhe në pikë natës. Ja merr mallin bigairi hak, a njëri s'munët më gëzu asniherë, el malu lë khabait, ja kullu lë iblis, malin haram e hanë shejtani. Elusim Allahun e madhë që Allahut në ruan nga dora e zulumqarve, nga gjuha e zulumqarve, dhe në baft nga ata që flasi mirë dhe veproj mirë me gjimtyrët e tona, edhe dalin para madhnisë Allahut, duke dëshmuar sa në dit nuk do të flet gjuha, do të flasin gjimtyrët, dora që ka vjedhë, kama që ka shkun haram, dhe gjithë gjimtyrë dhe dëshmojnë para madhnisë Allahut. Elusim Allahun e madhë që me gjimtyrët e tona dhe zemrën ton dhe me bindjen ton, ta madhrojmë Allahun. Elusim Zotin e madhë që të na falë, se Allahu është falës, të na mëshiran se është mëshiruës, dhe Allahut na banë nasib gjennet të lëfirdosin. Hadha wa astaghfirullah li wa lakum li sa'il muslimin, fastaghfiruhu innahu li ghafurur rahim.